Klevin sa po ka marrë avantajin në garë, nërko që makina të afrojnë drejt stadiumit në City. Duke si ku Jack Levin është i pandalëshëm. Bukur, shumë bukur. Në regull, Jack, ti e shruaj rezultatin. Pa me rak, gjithçka që duhet të bëje është të lërë këta dështakët të humbasin. Tani është viti 2201, ku një avancim transportues teknologjik ka transformuar botën në një planet udhëtimesh, ku njerëzit kanë kontakte me planete të reja, jetë të reja, rreziqe të reja. Dhe gjithashtu është një sport i ri, ka mbërthyer galaktikën dhe ka shumë fansa në të gjithë universin. Ata janë të nxitur nga nevoja për shpejtësi. Wow, sa do doja që ne të ishim aty. Le të shkojmë tani. Rik, ti duhet të nësh krangën që të shërohet. Ja, merit e pak në portokallin. Të duhet vitamina C. Duhet të kisha bërë më shumë kujdes atë natë. Kisha një ndjenjë të keqe që ku e lash salën e bilardos. Hej, largoni nga makina ime. Le të marri makinën dhe të ikim prej këtej. Erdi policia, vraponi! Jepi, Jack, jepi! Ti mund t'ja ndalësh, po qa! Jepi, Jack, edhe një gjiro tjetër! Jack Levin është në gjiron e ti finale tani dhe është gati të kaloj dy garues që aty gjiro pas ti. Hehe, leta blokojmë! Mu histysh mërë spurdhja ki bezdisëshëm! Gjithsesi jam në avantazh para jush me një gjiro! Ata janë në një skuadër. Ata s'më ndalojnë dot mua. Ma e men po që palosa që të dyve. Jack, ti është fokusohet tek fitorja. Flash dhe Dr. Stewart dhe të kujdesen për ata të dy. E kuptuam! Qëndro gati, Jack. Bëje tani. Jack Levin nga afroj 10 të finishit. A i fitor. Ja doli! Ku mendon se po shkon? Që të thohu, Lucy? Thjesht po marrë zogun e të agoj për një gjyra në plagje. Në asnjë mënyrë. Ti e di që duhet ta lësh atë krah të shërohet para se të bësh operim. A nuk duhet të jem unë ai që ta vendos këtë? Jo. Kjo garë ishte me të vërtetë e hatashme. Unë vazhdoj të bëm edhe më i mirë, pavarësisht që duket e pamundur. Vuajtjet që pilotët pësuan ishte me të vërtetë një goditje shumë e rëndë. Doshta do kishe humbur nëse Stewarti dhe unë do të kishim ndihmuar. Mor plakush, nuk duhet ndihmë askujt për të fituar. Jack, çfarë? Ne jemi një skuadër, të kujtohet? E pra, si mund të harroj një gjë të tillë, Jody?
Le të shkojmë dhe të festojmë të gjithë përfitoren time. Mendoj se do refuzoj këtë, Jack. Gjithashtu dhe unë harroj fare. Çfarë grupi lodhur që është mor plak? Çfarë dëshironi? Më jep një kola t'lutëm. Po ma jep pa agull, se agullin bëmi i dhimje t'mersh me koga, edhe tani e kam një dhimbje. Ti e Jack Nevin? Po e sakt, jam unë, njoni dhe i vetmi. Unë të pash duke varuar sot, duke i argëtuese. Është argëtuese vetëm kur fiton. A do t'i bashkojnë festës shokët e tu të ekipit? Jo, jam më mirë vetëm. Ndo njerë ke nevoj për shkëputje nga njerëzit. Më thaj, e ti shumë mirë të lësuash, po largohem. Nuk e kisha fjallën për ty. E po mirë atër, le të gënë një doli për ty, Jack Levin. Edhe për ty, ti e... Lisa. Liza. Pra, nga cili planet vjen ti? Jo nuk ka rëndësi, dhe të flasim për ty, Jack Levin. E po, ajo është një temë që nuk më lodh kur mua. Atëherë më thuaj, çfarë pëlqen Jack Levin? E po, kjo është e thjeshtë. Çdo garuas pëlqen makinën e tij. Astro Robin, duhet të jetë emocionuese për t'i dhënë asaj makine. Është makina F0 më e mirë në qarkullim. Nëse po aty. Hey, a do që të të marr për një xhiro? Jo, faleminderit. Oh! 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 Je i ëmbël, Jack. Por unë do t'jem nëse dilje në shoferit. Kjo nuk është aq e lehtë për të manevruar. Ndo është tash më mirë të provoj një nga preceptet. Le të provojmë zyren e ti si fillim. Godina e policisë galaktike? Kjo së mund të jetë zyra e Gjeku. A i prese duhet të jetë prishur, ndo një lojë ngrirje. Mund edhe t'i hedh një sy. Këto janë të gjitha makina F0. Qëpar mund ketë aty brenda? Ndo shta kjo mund funksionoj. Jack Levin, aksesi është në rregull. Se ka Jacku informacione policie? Pasiko. Trofe? Nëse kjo është ajo që mendoj unë, tak po kuptova që kjo është një sekret që policia galaktike hapsinore do tonë të të mbante. Jack Levin është e policë. Dhe bas e ti se që farë ka të brëndë. Shmime garuesish. Shumë prej tyre. Dërë këta jam dhe unë fituesja e tyre. Janë të gjithë të mitë. Sa shumë fëzori pas ka. Hej, kush je ti? Duhet të largohem.